një prej të dhënave më të rëndësishme, do më thënë se që duhet ndaj me ju, është që 6.000 shoqëri tregtare, 6.000 të tila në Ballkanin Perëndimor, kanë përfituar nga aktivitetet e nxitjes tregtisë, nga të gjitha heqjet e barrierave jo tarifore, nga panajiret e përbashkëta, ngjarjet e përbashkëta, të cilat kanë përfshirë shoqëri tregtare të Ballkanit Perëndimor, sidomos edhe mbështetje të përshtatur për qasje në fondet e Bashkimit Evropian në raport me tregun. Është shumë e rëndësishme kjo për të mbajtur parasysh, sepse në fund të fundit gjithçka bëjmë së bashku është të përfitojmë pikërisht në terren dhe për të pasur më shumë përfitime për njerëzit që kanë nevojë të lëvizin më lirisht për kompanitë që duan të lëvizin më lirisht madhrat e tyre, e gjithashtu edhe që kapitalet e shërbime të lëvizin sa më lirisht. Dua të citoj Paleje, mikun e dashur francez që kemi këtu, i cili dje më kujtoj diçka teje thelbësore që s'mund të harrohet, sepse në fund fundit ajo çfarë po ndërtojmë këtu nuk është diçka e re për historinë e Evropës, por mbështetet në shembuj nga historiku i Evropës dhe shembulli i bashkëpunimit franko-gjerman është parindriçues për të gjithë ata që duan të shohin të ardhmen duke kuptuar të shkuarën. Ai më tha se ai është me origjinë nga Alsasa. Alsasa ka qenë një nga pushtetejat më të përgjakshme në konfliktin e gjatë midis Francës dhe Gjermanisë. Dhe po kështu, më tha se gjyshërit e tij e kanë parë me sytë e tyre. And exactly from the terrible images and the terrible dhe pikërisht nga këto pamje të tmerrshme, nga këto kujtesa të tmerrshme të asaj që ka lufta nën kuptoi për Francën dhe për Gjermaninë. Franca vendosi të shtri dorën e bashkëpunimit Gjermanisë. What came out of this very brave fjala u përhap për këtë gjest kaq të guximshëm e aso kohe kaq jo popullar, dhe kjo i hapi rrugë Europës që kemi, Europës që për herë të parë në histori bëri që brezat të mos shihnin luftë, e sot që lufta është në dyert tona, në Ukrainë, është thelbësore që ne të mos a shohim luftën si një video game, si një loj, por si një katastrofë të cilën duhet të shmangim në çdo mjet, kudo, në çdo loj forme ajo të marë, edhe për mes konflikteve më të vogla që nga historia e rajonit tonë e dim që mjaftojnë për të ndezur më pas, jo vetëm një luftë ballkanike, por edhe një luftë europiane, madje botërore.